Ka thonë Rasulullah alejhi selam kur dikush prej juve e sheh një të keqe, le të ndryshon ato me dorën e tina, e kap, e ndryshon, e kap e nal, nuk ban kështu. Po në qoftë se s'munesh, atëherë le të ndryshon me gjuhën e tina. I thu njerëzve, unë s'mujta, ndryshoje ti. Po në qoftë se s'munesh as me gjuhë, atëherë urreje bile s'paku me zemër. Për shembull, je shku n'darsëm, Edhe sheh qysh janë hallakat, kurkush s'i përmbahet ma rregullave fetare derisa ja ka nis edhe alkool me pi, e kap e hjek alkoolin. Po kështu s'munesh, ju thu, me gjuhë. Po as kështu s'munesh, atëherë bile e urren, ama jo tash m'u çu edhe ti me ja nis me kcy bashkë me ta. Ka thënë Muhamedi alejhi selam, e me urrejt me zemër kjo është imani ma i dobët. Ajo çka unë po du sot me thonë shumë prej këtij hadithit, maje mend qëto, nëse nuk munesh. Ndryshoje me dorë, po në qoftë se s'munesh, me gjuhë, po në qoftë se s'munesh, urreje. Këto urreje, këto duhet me bo. Këto munesh, këto s'un ta nal kërkush, veç në qoftë se s'don vetë. Ama të dy të parat, në qoftë se s'munesh. Mos harro, kanherë nuk jam unë e ti ai që mujna me ndryshu të keqen. Kështu që kujdes, e sheh për shembull një, një bidat që u bo shumë i madh, u hallakatë, këtë e bojnë. Nuk mujna unë e ti, na veç, veç dhezëm fesad kanherë. Duhet m'u munu në formën ma të mirë, ma të butë, me kanë ai hoxha që ka pozitën, ai e ndryshon, me një fjalim del edhe ndryshon. Unë e ti kanherë, veç mujna me bo fesad, kështu që kadale, unë e ti sot mujna me butësi, me, me mirësi. Nuk jem na që mujna me ndryshu krejt. Kanherë nuk jem na në pozitë. Po jemi në xhami e sheh që nuk është ka bëhet mirë që ajo. Po me bo më që aty janë të radhë hoxhallarë. Ata e kanë marrë përpara, ata s'të vetë ty ma heq, ti bë ti veç. Nëse don, rri, nëse don, dil kadale dhe shko në atë farë bidati çka është tu bo, ose diçka që s'të pëlqen, ama mos u ço me bo fesad se kanherë mos harro. Nëse nuk mundesh, kanherë nuk jem na ata që mujmë. I thua ti shokit tanë vëllanë, kështu s'ban. Kështu që janë tu bo nuk ban, po unë atë s'më fol edhe ik shkon. E lusëm Allahun Azze ve Xhel me na lehtësu.